Shkuar ti pash. Jo dash një afun, jo dash një shef. Po dieta mund se shef as kokër shefit bile. Prej dash një smale, njerëzit kanë shkute në honë. Tham drejtë e shpizit, unë jam shumë i këzume, shumë i knasëm, si në qëfa që teme, këto qëfa që teme, qëfa që për bashkë, për zëvë detën show, më kanë ardhë artista prej Shkodrës, naturisht të i bashkëpunohet, prej të janë artista prej një Shkodrës. Ata të forë, e të fuqishët, tanë me tituj, tanë me grada, majora, generala, kolonela, ha ha, kështu i kjerë na, ja për shabu, për mjën këtu, artisti i meritum, mjeshtri malis i punës, Gzip Gruja! A, Gzip Gruja, bravo! Mi brama, zëvdeta! Arë nërës, mi e se gjallë Gzip Gruja! Qa ke emocione? Kam, sa vasë pas emocione? Ky spektatori me rrgushën që apelit për gjitha herë, edhe ti, ardhe jote, ardhe gjithë kolegve, me thënë drejtën kam emocione, farë nërës. Zëfe, nuk a hera parë që dosim bashkë. Jo, jo. Moje vedin, zëf. Po, të mojët jam tanë forësit. Je djali mirë, zëf. Po, o, primëm. Je shpije mirë, zëf. Falem nërës. Je artisti mirë, zëf. Falem nërës. Je plaki mirë, zëf. Falem. Kur shë plak? Tima? Unë plak? Po, të gjashtë dhe për vjetë, hajke i marë. Kada, I mosh me shnet. Kada, se ka dhe ma flesë se unë këtu. Ku janë, ma? Ashtë një kjoj tu. Unë? 70. Harrove se ta festu me vjetë 70 vjetori, na. Bile ke i për 71. Hajtu la marë. Ho, po, 71. Ah, si ti kanë vjetë si me ti vjetë kush në gjepë. Ty? Ndi Josef? Pa. Vese unë jam si anglezë. Po? Pasi, unë nuk e thamë në sa vjetë që e pasa shnet ke. Me të vërtetë, zimë. Me të mërmenja. Je tepër sportive, tepër i fort, i ri, me gjenje t'jash zakonshme fizike. Po, qa banë marë, qa hanë, qa pinë, qa i laqë është pinë për këtë punë? Unë e zef përdori i laqë në shumë. Me mojë trupin fort? Me mojë trupin fort, shumë barkot, shumë. I fut, e pak të runit. Ashtu. Kur shonë, i fut shumë të runit e pak barkot. Zef. Urna. Po vazhdove me këtë recet, pa? Barku let, kryt zet, kom t'akull, del shakull. Faleminers! Apo? Faleminers! Zefe u bashi 100 vjeç. Faleminers! Je familje trimash. Faleminers! O sa trim jemash. Faleminers! O si t'nja fun trimash. Dhe sa të zotin e shak. Qau, qau ma se nga kurite, qau hedra qau. E qëfar të rime, e këtë e qëkë, e livdova këtë.